Është ndarë nga jeta akademiku i mirënjohur Recep Qosja, ndërsa Lamtumira ishte dhënë pranë një rrethi të ngushtë familjarësh, duke respektuar amanetin e tij. Në një njoftim zyrtar, familja ka bërë me dije se nuk do të organizohet ceremoni pritje nga familja dhe se po ashtu nuk do të marrë pjesë në organizime. Recep Qosja lindi në 25 qershor 1936 në Vuthaj të Gucis, ndërsa njihet si shkrimtar me një penë të vyer, kritik letrar dhe historian. Si shkrimtar ai njihet kryesisht për romanin e tij të vitit 1974, Vdekja më vjen nga sy të tillë, i përkthyer në shumë gjuhë, Një dashuri dhe 7 mëkate, Nata është dita jon, Bita askujt, Sekretet e zbuluara dhe shumë të tjerë. Ai ishte doktor i parë i shkencave filologjike në Kosovë, autor i antologjive dhe monografive të ndryshme shkencore, duke përfshirë një histori trevëllimshme të letërsisë shqipe në periudhën romantike. Qosja ka shkruar libra që përshkruajnë historinë e popullit shqiptar në Ballkan dhe ka spikatur si figurë në bisedimet e paqes për t'i dhënë fund luftës së Kosovës të vitit 1999.